Samit. Disa javë më parë, Kosova Today denoncoi rastin e sulmit të 4 vjeçarit nga fëmijë i tij në Prizren. Mbi rastin u mbajt edhe një seans. Mirë po familja e djalit të vogël ka disa paknatësi. Pretendimet e tyre të reja i kuptojmë në bllokun e dytë. Saga e përleshjes armatosur që rezultoi me të vrarë në Kolovic ka zhvillime të reja. Një nga të kërkuarit pas disa javësh në Arrati është vetë dorzuar mbrëm në policinë e Kosovës. Në tjetër krim që ngjan në skene filmash u shënua dje në Pej. Për këto ngjarje në aspektin e sigurisë do të flasim në pjesën e tretë. Maqedonia dje përmbylli raundin e parë të votimeve për garën presidenciale. Rezultati më i mirë për kandidatëve shqiptar ishte ai i Bujar Osmanit nga koalicioni Fonti Europian, i cili doli i treti, por shqiptarët nuk mbërritën balotazhin shkaku i përçarjes. Sa i prekshëm ishte ky rezultat, e kuptojmë në bllokun e tretë. Organizata prestigjioze botërore Freedom House në raportin e përvjetor për Kosovën përmendi fenomenin Big Brother VIP Kosova e Dona James. Pjesëmarrja e saj në formatin që theu çdo rekord audience u konsiderua si impakt pozitiv në perceptimin e shoqërisë kosovare ndaj komuniteteve të marginalizuara. Për këto e të reja të tjera nga bota e të famshmëve në pjesën e fundit të programit. Shihemi pas pak. Atëherë jemi rikthyer këtu bashkë për të nisur bllokun e parë për ditën e sotme në Kosova Today. Aleksandr Vučićin e pret burku. Kjo është deklarata e fortë dhënë nga opozitari serb Nikola Sandulović. Ai u shpreh se presidenti serb do të akuzohet për krime kundër njerëzimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por që sa ka gjasa që një gjë e tillë do të ndodhë, do të flasim sot në studio me një panel, një nga që e kemi fizikisht një muzafer, që është Jeton Alimi, ekspert, të cilit i urojmë ardhje, përshëndetje dhe mirë se vini në Kosova Today. Faleminderit për mësim. Ndërkohë pas pak do të na bashkangjitet edhe avokati Spartak Ngjela në një lidhje të drejtë për drejtë. Por fillimisht kemi përgatitur një insert dhe ju ftoj që bashkë ta ndjekim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës pritet të arrestojnë presidentin serb Aleksandr Vučić. Kështu të paktën ka paralajmëruar Nikola Sandulović, kryetari i Partisë Republikane Serbe. Ai ka thënë se Vučić do të akuzohet për krime kundër njerëzimit nga SBA. Ai këtë ka quajtur lajm ekskluziv, ku bashkë me Vučićin thotë se do të akuzohen edhe figura tjera të larta në Serbi. Sandulović është njëri nga të paktët politikan serb që pranon pavarësinë e Kosovës. Madje, ai ishte në vizitë në Prekaz, ku kërkoi falje për krimet serbe. Veprimi i tij kishte pasoja të rënda për të, pasi ishte rrahur rënd nga autoritetet serbe. A pritet arrestimi Vučić, apo deklaratat e kundërshtarit politik të tij janë deluzionale, sot në Kosova Today. Atëherë jemi rikthyer këtu bashkë në studio pas një inserti që ndodh që mbash dhe zotri Alimi, patjetër që duhet ta nisim këtë diskutim për të kuptuar çancat dhe gjasat për të ndodhur një gjë e tillë. Unë mendoj se tash nuk është momenti për të arrestuar zotin Aleksandr Vučić, unë mendoj ne duhet të arrestohet zoti Radojčić dhe ekipa e tij, pas andena vjen në rënë se unë e pash këtë insertin e ju. Unë mendoj që kjo është më shumë një hakmarrje kundër Vučićit që kanë arrestuar zotin Sandulović që ishte vizita Kosovës dhe kishte kërkuar falje atje në vizitën në
të familja jashore dhe unë mendoj kjo është ma shumë një për opinionës se sa mund të këtë diçka e tilë në këmë moment. Pakmarje kujtë, Sandullovicin dhe i Vucicit? Po Vucicit me këtë farë një loj hakmarje e ti se e patën maltretua, patën resi shë bojë njoftë në përmedjat edhe në Kosovë dhe ka dush, edhe unë mendoj që këtë është një gabim i tila se mund t'i kështoj prapë me ndonjë arrestim ati. Sandullovicit? Po, Sandullovicit prapë se mund t'i arrestojnë se kur t'i hakmer është një njerit fortaj nuk t'lenë prapë anë gazmund, në për forma tjera, po unë mendoj këtë ma shumë e ka bu për opinionin e jashtëm dhe në bërshme se sot diçka konkrete mund t'i arrestojnë tash për tash bëqish, unë mendoj... Po në të ardhëman? Po në të ardhëman një kumë Raduqish, Vesilonovish dhe të tjerë, dhe mas të ndene dhe bje vetë se kur të shamë shtëpia shkon shkall, edhe këta politika këtyne ashtu vazhdojnë dhe unë mendoj që nuk është momenti edhe Amerikës ta si vinë për me thjesht me arrestu Vucicin se a i ka pun thjesht i përfundojnë me Kosovën dhe të vinë një gjenera tjetër masi që të përfundojnë këtë përfundojnë. Por ashtë kjo pjese komplet presionit që po i bëhet? Po, Amerika gjenë forma tjera të presionit se sa tash, se pëse të arrestoj kërë është hale qështja në ajer mes Kosovës dhe Serbizës, kam përfunduar hale qështja mes kryesoria. Po flasim pak për punën Milan Radojqeq, për cilin folje së fundi edhe Escobar. Këtë pytje po e ndërlidhë me një pytje të Sandullovic, i cili thotë se kush do të përfundoj në bërg për shkak të kuj, apo kush e di ku? Do thotë, nëse flasim për arrestime, për shkak të kuj do të ndodhin krejt të arrestime, cilë ishte iniciatori krejt sagës që përzhvillohet aktualisht? Po, kuptohet, ajo Sofra Fsedezi, dhe thamë edhe në intervistën e kaluar, këta kësë bashkohen aty shërbejen. Po, kupolla është Vucicit, dhe njerëzit e tij varcë për mes Radojqiqit, Veselinovicit dhe të tjerëve. Dhe këta të ashtë gjenë format të tjera për thjesht me manëvru në Kosovë dhe Mitrovicin Veri, si që ka pas në dorë dhe i ka dalë një pjesë e madhe ati pidorit. Ja kanë konfiskue vilën, tonë ato kjera, ato pasëri. Dhe ato e ka bo, a i thjesht nuk ka mujtë me bo, me një rogë, një mjerë në Serbia, për që e ka bo në basë krimi dhe që e ka bo në mështetën thjesht nga Vucicit. Dhe pse a i mështë jetë prap lojtari Vucicit? Pra për të këthuja atë pasërni në formë tjetër. Ta marim një spektër tjetër, zotëri Alimi. Tashmo e egziston një fletar rezultar për krimin Elin Radojqiq. Dhe të zëmë a i arrestohet. A përbën rezik për Vucicin arrestimi ti, kuptimi që a i do të ndaj informacione sekrete qoftë në përfshirin e vrasjeve të pas luftës apo edhe në afera korruptive? Tash mbarët nëse arrestohet tash dhe vijet në Kosovë se edhe me ligjet ku do që e ke bua të varbe për penale, atje do të shkësht dhëtë me procedura ligjore të prokurore, policia, arrestime dhe dalin thjesht para organ e merë një gjykim thjesht të merituar dhe atyve. Nësirë, pas kësaj duhet të gjykuat në Kosovë? Po, normal, se këtu është bo vepra penale dhe aje konë iniciatore dhe kreatore i gjithë sulmit të vitit kaljum në... Për në që situatën që gjenëm, aktualisht, a është më shumë një lojtarë, si që thatë jo, apo një problem për Vucicit? Jo, jo, trutëm, aje është edhe lojtarë, se aje është kupola e Vucicit, aje Vucicit e mbonë në dorë, dhe aje tash ishte edhe arrestimin në Serbi që arrestun thjesht për Kosovës atë e u bu një arrestim formalitet sa për opinion të jashtën të mbranshëm dhe u po shumë thjesht edhe me ligjën në Serbi për një vepër, me shumën erë, asë mësë me mbajt 4-8-8-torë, asë mësë me mbajt një mëjdit para burgim, asë kërgjua e thjesht është si kur me bu një aksident i letë, ti mund të arrestosh dhe mund të shkosh në 4-8-torë, e lema të sëllë të rëzë këmë në daj shtetit tjetër, dhe ajo bu në formalitet e dim gjdo juristi thjesht, apo gjdo njëri pak që logikon, ajo vepër penare, më në shua ajo bu vesh formalitet, se po të ishte mbrente, Zoti Radojqiq, aj do të kënon të si bilbil në termi popullore, do t'i qitë e rënë se nuk e lenë njërzimi ato me ne të qyshone lojtari këmë kry këtë këto, dhe vëqin që rënë jashtë, apo Veselinovicja. Pra kjo është në fakt përgjigja e pyetjes sime. Ju thuani se aj nuk e dërzon Vucicit Radojqiqin për arsye se i friksohet akmarjes? Po, të lutëm pa tjetër se ato vetëm në momentit të caktuara Vucicit duhet të djegë Radojqiqin dhe kipën e ti, po të gjejmë njëra ma përfide mi djekë edhe të janë veshtë të gjithë në masit që të nëmbytit apo të gjithë një formë tjetër e eliminim të ti në fizik. Si do të distancohet? Po tash, këtë varët tash për politikës sa është një loj shtypin nga Amerikanët dhe Evropianët që i bojnë Zotit Vucic për me arrestu. Në momentin që i bojt, ose dhe gjejmë njërë tjetër Vucici për me eliminu fizikisht, ose do të mbyllë në
thjesht të lënë në paraburgim atje dhe të gjikon edhe... Pra, si pas jush, vuqish për të shpëtuar vetën, pa tjetër... Dhe dirin atë masë sa dhe të eliminoj fizikisht... Pa tjetër se nëse Radoqiq rrinë në burg, besi lënëmish, pa tjetër duhet të qëtë dhe vuqishin, se ata nuk mundet një ekip elitarve të bashkë po marë një hipotetike, kanë ludhe fitoren, o duhet të akzojnë të gjithë, humbin, o duhet të akzojnë të gjithë. Atë s'ka mes luftave, bandave dhe njerëzve të forë që ishen këta atje. Në këtë moment ju po e konsideroni ma të rëzikshëm si gjallë Radoqiqin, se sa si të vdekur, në raport me Vuqiqin dhe në raport me të fsheta që mund të rrëdhën nga spikimin. Po, se tash Radoqiq është në konsultim për shdo detalë me Vuqiqin, për gjenë format tjera për me manuvrun Kosovë dhe për me bo. Ishtë rasti fundit e përmenu një tërmisin e kalum, mos pjesmore e sërve dhjetë ndikim direkt o kënë gara Radoqiq. Apo vesi në vëqë? Dë thëtë se këtë pytje e bona jo rasesh. Dë thëtë jo me ndoni se tashmë vesh kam fillu qarjet mes këtyre dy personajëve nëse i referohemi gjithmonë dhe presionë ndërkomtasë. Po, nëse vjen shtypja madhe nga presionë ndërkomtasë tash këta do të në gjithë modalitete për me eliminu njëni tjetërin. Për me eliminu njëni tjetërin, tash është kuptohet, kështë e ka për shtetin, është ma shumë i ka shumë. Se ju mendoni se edhe Milan Radoqiq do të nëtoj ta eliminoj Vuqiqin? Po, nëse mëndohet njëni tjetërin me djek, ko për tash, normal se s'ka mënyrë tjetër, se cilët të jetë i lirë, a i mund e qëtë njëni tjetër, edhe është kopull zingjir, ata thjesht nuk gëzën joni me ndajt më bërë, thjesht tjetër me ndajt jashtë, se nuk e lejojnë rëthana të asisoj, se njoni pa tjetër sumbojnë se a i ka marë urdan nga Vuqiq dhe kuj ka realizu. Ma shtirë është a i që jep urdan se kuj që i realizën, kuptohet, po kuj për ta eri përstërës apet. Nëse Radoqiq rrinë në burg, pa tjetër që kuj do bje shumë shpet, se nuk e lejojnë rëthana dhe mafia për mrena nuk mund me menagjuhe për shamëll thjesht për njerit për mrena, kure ka për shamëll kuj me ndonë me bëqamëll, ja se lejon se kuj është kupola, kuj është këtë organizatori që ka ndodhë, prej kur ka arë kënë pushtet, krenë verije, thjesht në Kosovë, këtë për nësë Vuqiqit ka nërë dhe njerës dhe të tina, se njerës të rëndonë s'ka mujtë me shku me bëha të sana të vipra penale, atë mitrovicën e verije si që ka ndodhë. Po në fakt dhe nëse një gjë e tillë ndodhë është pa dyshim lajmë i mirë për Kosovën. Po të lutëm, kjo është lajmë i mirë për Kosovës dhe mos ka më krizë manipulim atje që ju bënë sërbre një letë presionit. Edhe shumica sërbre të tashmi që kam kuptu një pjesë madhe, edhe në veri, edhe në shendet tjera se Vuqiq dhe Radoqiq jenë njerëzit thjesht manipulatorë që s'mujnë dhe me bohe diqka ma shumë se që kam bohe. Kosova s'mund të këthejt në Sërbi, as vësht me ndohet. Tash është edhe këto liberalizimi vizat që tash përshërbejnë shumë me pasaportat Kosovës edhe sërbët, a qatë shumë që i ka dash Vuqiq që sërbët e Kosovës që i ka përdor, që që ka dhonë pasaportat o thimit, ato obi që i ka përdor në momente se aktu në gjede, ju ka që njështë, ju ka mbun shantajë a lojtë presionit, por me votu ata dhe ka pas një ndikim direkt e ta. Dhe e ka humbur një kartët të tilë. Urno? Dhe ka humbur një ndikem një kartë. Po, të lutëm, se ajë, qështë sërbet e Sërbis, s'kanë mujtë me othu paviza save dhe sërbet e Kosovës, s'kanë mujtë. Ajë faktikisht i ka ra në nështërëm dhe pështërësim. Oto një thmi klasës 5, apo klasës 10 e ka kuptu si Radoqiq, dhe këta i ka në përdorë sërbet e Kosovë, veshë për interesat të tyra personale. Në anën tjetër, e dim, pra, opozitari sërb Nikola Sandulovic ka prijetuar një të mërtë vërtet, një raje brutale, dipamit e disa tyre momenteve, dhe në fakt edhe i pam gjatë kohës që ne zhvillonim intervistën, por që ajo ndërshkua për faktin se pranon sovranitetin e Kosovës, i është përkullur familjes legendare e Ashari, e gjërat ngjajshme, por që në kohën që ne po flasim dhe në ditën në vazhdim pritet që të miratohet një rezolutë në Asamblejnë e Kombeve të Bashkuara, ku pra pritet që të dënoha gjenocidi sërb ndaj Srebrenicës, dhe kjo kështu e ndronë realitetin edhe në Sërbi, zë realime, duke ditur që ajo dhëtë shënohet si një kalendar, një datë kalendarike për gjithë botën, duke përshirë dhe Sërbin. Po, përshisht, edhe thjesht edhe Jugoslavia, në gjitha luftat e Kosovë, në falë, një Jugoslavi që ka pasë, edhe në Bosnë, edhe në Zagreb, Kroacië, gjitha ndej, nuk e ka marë një farë, nuk ka mujtë Jugoslavia apo Sërbia tash, që pasar që tina, përmi shpërblyje ato shtete që ka bëtë dëmë, që ka pagu, asë dëmët i luftës, asë kur gjo, është masaka Srebrenicës,
pëtërisht. A le tek gjindën tash ati ku fomat, ati që kanë të masakrë dhe, hajle se ka marrë një, s'ka kërku falja, apo s'ka marrë... Po, si të kërkoj falja një personi që ti ka qenë afer me regjimin atërshëm? Po, për atë... Dhe i cilin traktas një nuk është marrë pytje e zëtë realime. Edhe, për atë thomë, kje gjenerati këtina, e njëzit e këtit du të eliminon sa ma shprejt thinë nga skena dhe të vini gjeneratet tjetër dhe në Serbi të më sketë më kriza asë një letë Balkanit, asë në Kosovë, asë në Bosë, si që pretendohet nga ekspertët e sigurisë, kinëse, po këta do të eliminohen sa ma shpet nga skena politike dhe të vinë një gjenerat tjetër në Serbi që është me Union Evropian, me NATO, me Amerikanët, se jo me Rusin, me Lindjen. Duke i parë rëthonat kore, edhe duke i parë presionin ndërkomtarën, në cilën gjindën aktualisht, vëqeshën përgjithsi, po në veçanti për Serbia në përgjithsi, a mendoni se ka një afat kohor deri kur Serbia dhe të dërzot pra në mbrojtjes, ose në raport në mbrojtjen, ndaj Milan Radojqic dhe thjesht dhe të lej arrestimin e ti? Onë mendoj këto, Amerikanët shkojnë me obat sigurt. Edhe Evropianë, nëse është qështja e luftës në Ukrajinë. Dhe tash këta e shfridzojnë luftën në Ukrajinë, Serbia dhe është lojtarë shumë është i mitë për të keqë për Kosovën. Dhe kjo është klyshi i Vladimir Putin. Dhe këta mundon me shpërnda konflikte. Për kjo e për e referoni në këtë rast? Po, Zotit Vučić. Se i keshë me dhe radoj disa mëra? Jo, po këta, aji të vëqishit të njështë të këtinë dhe shkën zingjirë ashtu, si që përmenëm, dhe këta i runë Amerikanën më shpërndarës të konfliktit në Kosovë apo në Bosnë, si që po pretendohet, dhe këtë janë litarë shumë mitë për të keshë për Kosovën. Që i bjenë, tash nëse shpërndohet të Zotë Mosebir në Kosovë apo në Sarajevë, i konvenon vetëm këti edhe Vladimir Putini, që është në domë Kosova dhe e gjithë investimi që ka ndodhë Amerikan në Kosovë bije... Më vjen keshë, zotë Jalimi, më duhet në ndërpres fakt, sepse dua që ta lidhë drejtë pëse drejtë i avokatin Spartakën Gjela për ta respektuar për kohën që duket është ndalur në makindi ku vetëm për ta respektuar në këtë transpendim drejtë për drejtë. Zotë Gjela, gjithë mongë në atësit ju kemi. Sigurisht, me se ju gjithë, ha, da jepin, plutëm. Jepin e të lutëm, Jehova. Oke, kërkoj ljesës e të bjë të gjovami. Jemi tukaj diskutuar për një deklarim të opozitarit serb Nikola Sandullovi, që cili thot se Aleksandar Vučić do të arrestohet. Dhe normalisht në intrigon një gjëhet tjil për të kuptuar se sa mund shme është ajte arrestohet për para kriminalit Radojqic. Do të kemi parasyshin qënë, që sot të shikojnë politikisht, ne nuk në intereson të arrestohet, sepse a ishi diskredituar. Ata arrestojnë sepse e duan më ekstrem. Të pak të këto janë burimet e mija. Ata duan të eliminojnë sepse kjo njërë luan këshu, njërë luan ashtu, sepse është politikanë më i madhë se ata. Ata janë këtë. Tani vjen problemi, a do të eliminojnë? Nuk besoj të eliminojnë sepse këtë mbajnë falangat e Miloševićit. Që kje... Ata mund të bëjnë për pjekje, ta mund të bëjnë gjitha, për nuk kanë vota për të eliminuar. A, në qëfë zë bëjnë grush të tete, e të jetër një pëstaj. Por, me gjitha të, ekziston një fleta arrest për mikun e ti të dikur shumë dhe terita shumë nga e sa dimni për kriminalin Radojqic dhe duket se aj që për embronë është pikrisht Vučići? Po pra, kjo është lidhja. Do pendohet aji, do flasi, do dali kundër këti, do të shikoj me mëndje pas arestimit të ti. Në më të në kur të filloj e timi ti. Por nuk besoj se e eliminojnë këtë e djathën e ty e partijë, sepse kjo është i Miloševićit. Por a mund të tazëm nëse ndodhë një arestimi t'il përshka këtë presionit ndërkomtar, a do t'jetë pikrish Radojqic a i cili do të nëzirë në pa sekretet tazëm të Vučićit dhe më pas të realizohet pra kjo deklarim i Sandullovićit në anën tjetër që ajtë arestohet? Po pra, këtë ju thashe unë, të shikojmë se që këndim dëmbajnë e të si. A kanë pasur i nër konflikt me njëri tjetën, kanë pasur konflikt të brëndë me njëri tjet Shumë gjëna mund të nëzirë se këta me krime janë marë, të lutëm. Se që dini e Vučićin? Vučići është i inkriminuar nga njerëzit më të inkriminuar kundër shqiptarëve. Zëskutore është një orë që dore djate e Miloševićit ka qënë. Dhe edhe se. Por,
në momentet e fundit, tani do të analizoj normalisht, momentet e fundit, kuptohet që ka kuptuar nga politika. Dhe çfarë bën? Kalon nga ekstremizmi, nga një ekstremizëm lufte në paqe, nga ekstremizëm lufte në paqe, dhe kjo kupton, nga kjo kuptojmë se ai kërkon të mbajë të rreshtur ata të cilët janë ekstremist në Serbi dhe nuk janë pak. Por duke qenë po, shikoni ju të mëgjë, shikoni ju të mëgjë, ekstremizmi serb, që ta dini, është domosdoshmëri e ekzistencës serbisë. Nuk ka serbi, zotë. 30% të serbëve janë ish katolik shqiptar, ta dini. Ku ka serbë? Ajo ka qenë një masakër e madhe anti-shqiptare që kanë bërë ata nëpërmjet Rusisë edhe teritiku dhe Francës, kundër botës shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Po tani kanë ardhur koha që ti dorëzojnë të gjitha, e dorëzuan Kosovën, të shikojmë se si do ndodhi. Mirë po, humbja e Kosovës. Do të keni parasysh një gjë, në funksion të politikës, geopolitikës dhe politikës nacionale të Serbisë, humbja e Kosovës e qonë Serbinë drejt dekadencës, sepse janë dhe dy etnitë të tjera që mund të veprojnë si shqiptarët. Zotrin Gjela, duke parë inkriminimin e zotrin Milan Radojqish, e gjithashtu presionin ndërkombëtar që po bëhet për arrestimin e tij, a mendoni se zotri Vučić e ka komoditetin, themi ashtu, që të alëshoj një aset të ti ndërkombëtarve apo edhe organeve të Kosovës siç po kërkohet? Cili është aseti? Milan Radojqish dhe informacionet që i përmbanaj, sikur personi afërt në Vučićin. Mirë më të shofim, nuk të që të themi, nuk më të klasim të me fantazi, i rutem. Problemet gjyqësore nuk janë të etimit gjyqësore, nuk janë fantazi. Shikojmë... Edhe në të kaluar në shteti sërb, ka eliminuar persona cilë ti ka përdorë dhe pastaj i shete si karta të djegura. Duke marë parasysh dështimin e Milan Radojqish, a me ndoni se edhe atë e pret një fati njejt? Dikjonit ju themi gjë, nuk është problemi i sërb. Pjesë është problemi të tëra diktaturat këtë loj politike kanë. Eliminimin e figurave të cilat ju duket se janë konsumuar. Pa ta nuk e eliminojnë figurat, nuk e eliminojnë, si kurse dhe në Verogja këtu, figurat nuk e eliminojnë me politika, ta e eliminojnë me proces penal. Mm-hmm. Edhe shikojmë, do kemi proces e penale ose jo. Po, në fakt, më duhet kaluar edhe në tek aspektin ndërkombëtar, madje duhet ta përfshij edhe zotrin Halimi, një njohës i çështjeve të tilla që e kemi në studio, zotri Ngjela, por që duke ditur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është se kanë ndëjtur duar kryq përball veprimeve të Serbisë, ka pasur një listë sanksionesh për njerëz të caktuar, në anën tjetër Radojqiç pra është person non grata atje, por mendoni se roli i amerikanëve duhet rritur në kuptimin e presionit ndaj Vučićit për ta dorëzuar atë? Nuk bëjnë presion amerikanë në funksion të kryetarëve të shteteve, në një bëjnë politikë. Politika e tyre kuptohet që kjo është. Dhe edhe për ato mbaj një qëndrim asashtu, edhe për asotacionet e veriut Kosovës, nuk dalin hapur që jemi pra asotacionet. Po thotë shikoj një gjë një vetë, bëni kompromiset, duhet kemi parasysh një gjë. Doktrina kryesore e politikës amerikane është kompromisi. Jo vetëm politikës amerikane, po gjithë politikës anglosaksone. Edhe në Angli, edhe në Australi, të gjithë anglosaksonët e kanë të konceptuar me shekuj atë kompleksin politik të aleancave dhe të ndalimit luftrave të brëndshme. Të shikojmë, do ketë kompromiset të brëndshme në funksion të kësaj ose jo. Me gjitha të unë për ju them që Kosova është në crescendo, është në ngjitje. Kjo i shqetson ata. Kosova nuk po e lënë aleatët dhe Amerika dje dhe pa dje politika amerikane u shpreh hapur që ishte me problem në Kosovës një e para, e dyta bazën e ka atje. Nuk ka rrezik Kosova, e di kur vjen rreziku i Kosovës. Po të bjerë Amerika, po bjerë Amerika nuk e di, këtë e pjës një Kolombit.
Zotëri Arimi, keni ndonjë diçka për të shtuar? Po, këtë rasti, siç e përmend advokati Ngjela, unë mendoj që këtu është konflikti mes Kosovës dhe Serbisë, që mundot mi bo Serbia dëm Kosovës, është rasti Banqës vitit të kaluar, dhe njerëzit e Tina si Radio Qishtë dhe Veselinovic e kanë bllat aktin terrorist që i kanë shkaktuar Kosovës dhe u thjesht u vran një policë i Republikës së Kosovës dhe ata kriminalë të tjerë. Dhe na pedim ka po na vjen, po të mos të vinë ato sende më si rasti vitit të kaluar. Po rat këto qëllimi, se jo për diçka tjetër, na e dina se po dëgjoni. E mori veten Gjermania mbas betejës së Stalingradit? Jo. Ku e merë do të vetën ajo bajskës, ajo ishte turpi e madhë dhe thyëri e ti ata ikën si lepuj. Po jo, mërë sotri, shikonë të ju themi gjë, ka një psikologjin luft, thyëri anë një betej të cilën ti e kishe pompuar, se do fitosh të ardhme në tënde, nuk të jep më mundësi të bësh betej atë tila. Mbajni mën nga unë këtë dhe në qëfë se së ndodhë thu, më thoni avokat të smerë vesh. Ika tani, miru pafshim, se jam në ofim. Mendon, sepse zotrin Gjela e ka madje shumë të qëndrueshme në këtë deklarimin se Serbia është kokë ullur pas Banjskës dhe një gjë e tillë nuk mund të përsëritet. Zotja Lime, mendon. Ju falenderoj fillimisht sepse zotrin Gjela na përshëndeti. Apo, zotrin Gjela, ju falenderoj shumë. Mbase prej dëshirës të jesh i pranishëm akoma në debat, sikur është përfilla zotrin Gjela këtë përshëndetje. Jo, se në ora 1 jam çik von, po shkoj në gjyq në Fier. Ju lutem, këtu keni nesër më keni gati. Ju urojmë rrugë të mbarë, zotrin Gjela. Faleminderit, kalof që mirë. Përshëndetje tona nga Prishtina, të fala Fierit. Atëre me që polidheme me këtë zotrin Gjela, se... Zotrin Gjela, ja futi këtë se zotrin Gjela. Zotrin Gjela tha nuk bëjmë presion, për bëjmë politika. Po që aja politika loj është së është buka po këllase. Aj, kërë të bënë shtipje ti, është një presion, në mërë indirekt. Aj, kërësora më tjesht me në alon neve Serbia të qitë, jo me në sulmue. Për cilën pjesë nuk u pajtove që thatë? Po, aj që ta Serbia është ullë kukullër. Aje faktikisht kuptohë se edhe policia tjesht e Kosovës e ka kry punë e vetë, i ka mbytë ata kriminali, tjesht i ka pushtërshtu. Po, ata vazhdimisht mënon të rigrupon dhe të gjenë forma tjera prapë në sulmue. Dhe jo këto ekscesit e fundi që ndodhen, ekspozivet ato, nuk po vinë, ata pinjezit të rëndon, po prapë pinjezit e këtyp të riorganizohë në format të tjera. Pavarësi që ushtëria atje pushtetë ma shumë, ka kontrolë se në ma shumë, po prapë është koka atje që prapë i manipulonë ata dhe mënohë gjdo të dhe gjdo natë me punu kundër Kosovës, kundër shtetit tonë. Por atë është që... Dhe këtë qëtësi që të pakëtën fatmirësisht, edhe urej të mësta kemi kur më një bajnë s'ka të dytë, sepse me të vërtet... Ishte rastin fali gazetarit të lënduar, të sëlmuar, ushtarë që jënë stërvit në Serbia atë si që kanë raportu mediat. Dhe ta është thot, ne edhim që është shku Serbia kokë ullër, vëqishat e. Po prap ata mundon me nasëm në nabodojnë atë thjesht mi regullu mardhënjet dhe mos me nasëllmu në dhe me funksionu si shtetet pavarë dhe sëvrana. Ka që përdojnë ana? Mi izbatu të gjitha marveshet, prej marveshës të parë dhe të fundit. I e jomë më pritë gjdo këtë qomen me njës, ona sëllmu e Serbia, ona boni këtë. Dhe mos t'i maltertru popullatën sërve atje dhe shqiptarën në mitrevisën veridhe. Që i bje, vazhdojmë të kërsnojme? Po normal t'lutën, për dhe risa Serbia nuk i regullën mardhënët me Kosovën dhe të funksionojnë si... Po ka një kushtim nga bashkësia ndërkombëtare se për këtë ndërsimet, zotëri Alimi? Po tash ishte një rezolutë e votuar, po tash sa e mbanë Serbia ta, a i ka pasë sa marveshe... Ka thonë onë, do t'alë Kosovën qëtë, do t'asë të nëmëj, po... Por, më seriuz dhe se kur janë ato? Ja duhet normalizuar situata, ja nuk ka në tërsi? Po, që këj presioni thjeshti Amerikame që tha zotin Gjela, ata zbojnë presion, po ata nëse si bojnë presion, a i Serbia prapë mundot me kërstime që thike, onë, do t'asë nëmëj Kosovën, i merë ushtëri një qëtë gufi, ata edin shumë që nuk gëzojnë t'i afronë Kosovën, nuk gëzojnë t'i solmojnë se edin që është tjeshtë i pas të rezolutës një dikotërkërë këforë është për gjësë dhe edin që ka e presë Serbi nëse me ndonë të futën... A është presioni mjaftushëm për me kryu përqare edhe a shenë do një arrestim si paralajmëroj Sandullovic së shtetje? One nuk me ndoj që tash është koha për arrestimin e Vucicit si që ka përmen, a tash edhe në fillon merët, a ju ka bo një hakmere dhe mund t'i kushtoj prap me ndonë një arrestim apo ndonë një sun fizik nga shërbimit inteligente të Serbis. Sandullovic, po, po t'ludem se
Se kur të sulmon një njeri si shërbëqishi me gjithat atë kupolin që e ka, me ndonë do e lënë rahat ajo. Pra do të këtë sulme, dhe unë me ndonë që mës të ketë, po ajë duhet të ru një qëtësi dhe duhet të gjej një mënyrë tjetër, matë mirë për të reagu vëqishi dhe ju në kësi forma se, si që është rasti fundit, po bëjmë për shqisa e që, vetëm në dëmë të tina, ju diçka sa ai që ka pushtetin i ka 20 ai don çadosh. Po fati radojçish në pikat shfurta për fat. Fati radojçish mund të ketë një presion shumë më të madh se tash është edhe nga ana e Kosovës që e po shit në opinion që e ka edhe kusht themelimin e asociacionit komunave serbe zajednice siç e quhet Kurti apo vetë menaxhimin se mund të në Këshillin e Evropës. Po po për antarës në Këshillin e Evropës ishte edhe zoti Macron që e tha duhet të themeloj sa më shpejt dhe ambasadori Rode, ambasadori Gjerman, dhe unë mendoj që këtu duhet dhe në këtë asociacion mund të thirët vëqicis si fitus me lejimin e monedës sërbe në qarkullim që do tjetë është ju thuani dinari do rikthehet? Jo do rikthehet, po do të shtyhet për një afat të pak të 4 mujor si që kanë kërku Amerikanë. Që mështi në fuqi regulloria BÇK-së? Po, që mështi, dhe po, e ka, po, për një, sa të thjesht të pregatitit opinioni sërba tje që e din Kosova e kom monedhën e erës dhe mund të thjesht të funksionoj vesh me erë dhe jo me monedhën sërbe dhe atje të pregatitit dhe një kësisht të mos jullohet sërba tje të thjesht nga njerëzit e vëqishit atje të manipulohet për forma tjera për ndo një sënë zotë mos e bo për Kosovën. Zotë Realimi, knaci që ju kishim sot në Kosovat të dhe, që më im lartë kohën të ndë? Faleminderit për mundësinë dhe për ftesën. Disa javë më parë, Kosova Today denoncoi një rast trënditës të dhunës fizike të shtruar ndaj një 4-vjeçari në prizren nga fëmijë i tij. E kjo do të jetë në blokun e dytë si pjesë të cilën do ta ndjekim pas marketingut.